debaton me Armaldon, jemi Luizin më hodhe në plehra të gjithë investimin. Duket se marrëdhënia mes Oltës dhe Armaldos këtë javë është krisur, mes tyre ka nisur dhe përplasjet. Një tjetër debat mes tyre ditën e sotme, Olta është shprehur se ai është një njeri lëkundur dhe nuk mban një qëndrim, duke e quajtur edhe mos mirënjohës. Armaldo më thuaj një fakt që tregon se jam lëkundur me ty. Edhe dje ishe me mua, sot jam me Luizin. Mua njerëz të tillë nuk më duan afër. Perceptimi jot është i gabuar, mjafton që unë mos të bëj dëm ty. Se me kërri unë, se me çfarë bëj unë, është loja ime. Më hodhe poshtë gjatë gjithë investimin dhe gjithë energjinë kam shpenzuar për ty. Je një mos mirënjohës. Alove nominimin të nesër me në mëngjes more kjarën për dore dhe tentua të më vinit në loj. Jo, e ke shumë gabim. Do ta sjellësh vetë situatën kështu se kështu të lëvërdis, ka thënë. Ata të dy në debatin e krijuar me njëri tjetrin.